1 miliard lek për t'i zbukuruar lulishten, si Erjon Veliaj po dend shefin e dosjeve me tendera. Me sa duket, kryetari bashkisë Tiranës ka vendosur që të hapë thesin kryesisht për të preferuarat e ti. Pak ditë më parë, kryebashkiaku Erjon Veliaj ka shpërblyer kompaninë e shefes së dosjeve me një tender 1 miliard lek për rehabilitimin e parkut Rinia në Tiranë, në hapësirën ballore të bar restorant Casino Taiwani. Pronë e trafikantit Besnik Sulaj Besoj Taiwanit dhe mik i kryeministrit Edi Rama. Sipas letrave zyrtare dhe deklarimit të kryebashkiakut Erjon Veliaj në media, ky shpenzim nga tarifat, taksat dhe gjobat e shumë të larta që paguajnë qytetarët e bizneset të Tiranës, po bëhet në maskën e gjoja rehabilitimit të mjediseve publike, por realisht me këto 1 miliard lek që u ka marrë shefja e dosjeve, do rindërtohet e do modernizohet lulishtja para lokalit të Besos të Taiwanit. Kujtojmë se kompania ndërtuese Agi Cons është bashkëpronare 65% minus 35% me Monika Kryemadhin në një pallat në Tiranë, ndaj dhe çifti presidencial dhe Tit Vasilët e LSI-s nuk e sulmojnë kryebashkiakun Erjon Veliaj.